Si që një njoftuar, sot kemi mbledhjen e asamblesë përgjithshme të Partisë Agrare Ambientaliste të Shqipërisë me një pikë të vetme të rendit ditës, të cilën gjithashtu ja u kam njoftuar paraprakisht dhe që ka të bëjë me riorganizimin dhe ristrukturimin e partisë. Të gjithë kemi parasysh që partitë politike janë organizma dhe njëkohësisht organizata politike të cilat kanë për mision që në bazë të programit të tyre të kenë shkallë përfaqësimi nga zgjedhësit në parlament apo në strukturat e tjera drejtuese të pushtetit vendor. Dhe për ta kryer misionin e tyre është e detyrueshme që të ndjekin dinamikën e zhvillimit dhe të ndryshimit të strukturave politike dhe organizative të shoqërisë. Unë do të propozoj një njeri i cili ndihet dhe është këtu në shpinë e vetë. Dhe ky është Zotja Gronduka. Agroni është i fushës, është diplomuar për agronomi, është njëri me një karierë të suksesshme në biznes, në fushën e në sferën e bujqësisë, le të themi, një njëri që gjatë gjithë karierës të tij ka dëshmuar iniciativë, kurajo dhe aftësi të veçanta menaxheriale, gjerësa ka ngritur atë biznesat të fuqishëm dhe të suksesshëm, njëkohësisht ka vazhduar me sukses aktivitetin e ti si ministri bujqësis dhe si deputet sigurisht. Dhe me sa duket, zanat e pas kanë pas parathën këthe që Agroni të zënësoj mua përveç në ministrin e bujqësis edhe si kryetor për këtije. Kështu pra, ka dhe shumë gjëra tjera, por me qenë se nuk është i panjohur, me qenë se nuk është i ri, me qenë se është midis nesh, kolegë dhe shok hyni, unë me bindje të plot dhe me qetësi të plot në ndërgjegjen time, e propozoj Zotin Gronduka për kryetar të Partisë Agrare Ambientaliste, me bindjen se Partia Agrare Ambientaliste në ndrejtimin e Zotit Duka do të njohë shkallë të reja të ngritjes në politikën shqiptare, në përfaqësimin e interesave jetike të atyre shtresave që ne përfaqësojmë dhe tentojmë të përfaqësojmë në të mirë të demokracisë në Shqipëri dhe të vendit tonë tërësi. Ky është propozimi. Ka ndonjë propozim tjetër? Jo. Nuk ka. Atëre, asamblea është e lutur që ta hedhin votë. Bogur. Faleminderit. Ka ndonjë kundër? Nuk ka. Faleminderit, Zotja Gron. Me sukses. Agroni për mua është bërë si punë hidrogenit në reakcionet kimike. Që së mëndëson elemente të tjera. Po, në kam pas, më thënë, rasisht pati që së mëndësoj profesorin, në të vishë për mërë është gjërësimi malë. Rasia dhe nga sjerë, të pëse, në mundë të zëvëndësoj profesorin. Në shkamë si ti në shkëndësor, profesori është profesor, doktor. Dhe për më tepër, a këtë e profesorin, e për unë këtë studentë. Po që dy fjarën, përshaj për këtë tarmës kësaj partijë, edhe pse unë gjindëm këtu. Se si që dini, unë jam deputet aktualisht, dar nga partija Republikanë, cilën natyrisht e falenderoj sepse më dha mundësinë të përfaqësohem në parlament. Jo vetëm ato antarët e Partisë Republikane atje, por qoftë edhe kryetarin e saj, kështu që në një bisedë të jo të shkurtër me të, natyrisht me një dakordësi plot, ne lam që do mund kontributi për bujqësinë, drektorinë e tjerë, mund të jetë më shumë
duke dhënë vetë një partia politike. Këllë e ofertën, them drejten, u bën nga profesor Gjuveli dhe një grup njerëzish cilët janë këtu, duke qenë se unë djenë mjedisin tim, si që e ta profesori, pra unë jam informuar për agronomi dhe gjatë gjithë kohë që jam marrë me bujësi, jo edhe gjatë periudhës të regjimit kaluar si agronom, por edhe në basë 90-s me biznes agrobujësore, mendova, jo shumë, dhe më thënë, shpejt, po me diskutime, mendum që ta pranojmë edhe që ta mundësojmë, që zërin ta kemi akoma më të fortë. Të thonë ju po fundit deputet parlament ishe, kështu që mundësin për të fërë përbujësin, dektorin, peshkimin, edhe problemet që ka ardhë me disi, mund t'i thoi atje, po nuk besoj që zërë një individi mund t'i jetë bazë me zërë një partijë. Kështu që duke prenderu juve edhe profesor Gjuvelin, i cili për mu natyrisht do t'jetë një nga figurat si që dhe ka qenë, cilën unë dëndëroj e respektoj gjatë gjithë kohës, në bashkë me ju, edhe me ekspensin e jeshtë zakonë që do të mund të thejmë të vyre të Gjuvelit, për e rrath 24 vjetës në drejtimin e një partije dhe nuk e di se sa dyfishin në bujësi, mendoj që do të bëjmë që zërë jonë të dëgjohet në të kushte të zhvendimit të bujësisë vendin tonë. Që si që dini, me gjithë angazhimit e marrë nga maxhoranca e sotme, ka shumë probleme për të ngritur, të cilat do të ngrihen në vazhdimsi. Natyrisht do na duhet bëjmë një organizim të ri, siç e tha dhe profesori. Nuk besoj se ju dëshironi të kalojmë detaje sot, por nëpërmjet njerëzve që do të jenë stabil në këtë parti në të ardhmen, do t'ju lajmërojmë për takimet e mëpasme, në mënyrë që së bashku të vazhdojmë organizimin e partisë. Edhe një herë ju falenderoj edhe uroj që ne së bashku, pra ju në radhë parë, profesori edhe unë, të arrijmë ato objektivat që ne kemi dhënë vetes. Kemi parti parlamentare në zgjedhjet e ardhshme. Faleminderit.